Numri i fëmijëve me probleme me shikimin është rritur 15.2% e nxënësve të depistuar në shkollat e Fierit, Roskovecit dhe Patosit, janë referuar për vizitë specializuar tek mjeku okulist. Pajisjet teknologjike kanë ndikuar tek rritja e rasteve me miopi tek fëmijët për shkak të qëndrimit të gjatë në celular dhe laptop. Mundshmëritë janë të rralla të syrit tek fëmijët dhe janë zakonisht forma të lindura, ndërkohë që format e fituara janë më të shprehura dhe ajo që është më e shprehur është miopia. Ohet nga qëndrimet brenda në shtëpi, nga përdorimi i elektronikave. Fëmia juaj nuk di të shpreh problematikën në momentin që ai e shpreh, ka kaluar kohë, ai është rritur, prandaj që mirë është që këta fëmijë të paktën në moshën 6 vjeçare të sillen për një konsultë okulisti. Mjekët këshillojnë që fëmijët të kalojnë kohë jashtë në parqe dhe lulishte, por prindërit pranojnë se kanë vështirësi për t'i mbajtur larg ekraneve. Mundohem ta minimizoj, po është pamundur. Sidomos tani gjatë pushimeve, sepse pak mundësi ofrohen në Fier. Vendos që ta çojnë në një kamp veror, më duhet për të dy fëmijët të paguaj 100 euro. Që me vetë pak si shumë, do me dhe. Të ndodhur për balë këti fakti, të tjerë prindër thonë se detyrohen të vendosin regullat të forta për ndalimin e celularve të fëmijët, por jo gjithmonë ja dalin. Rrinë telefon, sa? Gjysore. Ja kam vendosur unë si orar. Gjysmore? Po. Në ditë? Po. Kërkon të rrimë shumë, apo? Kërkon të rrimë shumë. Kam equr sepse aji rrit gjithë ditën. Më shumë se gjysmore nuk e le. Okay. Do me thëmë, mundohem që edhe atë gjysmore, sepse është edhe me syze djali. Edhe... është me syze. Është me syze. I ka ardhur, çfarë ka thënë okulisti, nga telefoni? Nga telefoni. Nga telefoni. Nga telefoni. Është minimizuar, do me thëmë, problemi, por që nuk duhet të mbaj fare, absolutisht. Rreth 6.000 nxënës ju nënshtruan kontrolli për shikimin në shkollat nëndjeqare të qarkut të Fierit. Në përmjet këti depistimi, synohet që të kape në ko problemet e shikimi tek të veçlit.